Ajo që kam ka lënë përshtypje kur e kam vizitu shkollën, janë kanë qenë gjitha kabinetet të menduara në çdo detaj për të praktiku këtë pjesë që po e përmend profesor. Realisht ashtu është, nxënësit tanë që nga viti i parë i regjistrimit fillojnë pjesën e praktikës, fillimisht përbrenda shkollës në ato laborator të cilit edhe ju keni pa, për të vazhdu pastaj nëpër klinika dhe spitale me të cilët shkolla në këtë rast ka marrëveshje, sikur është marrëveshja e fundit me spitalin Metreon që është në Kosovë Medical Park, por jo vetëm me këtë spital, ka edhe me një mori rrjetesh të barnatorëve, siç është rrjeti i barnatorëve Ares, me spitalin, me klinikën Imperium, që është klinikë edhe në kuadër të shkollës, po edhe me klinika tjera, sipas drejtimeve të gjithë nxënësit orientohen në këto klinika për të kryer punën praktike. Të gjithë shoqërohen me transportin e shkollës nga shkolla në për këto klinika për të kryer praktikën dhe përsëri